Faktiskt har jag en ny aktrim med i mitt team. På? Filmiskt. Po na tregon pak qysh e nisë, se duket që aktorët fillimisht fillojnë me imitime, ma ndi nga të i marrin piknisjet, hapat e parë, që më bërë një aktor profesionist të manë qysh e realisht, në aktrem na fillojnë me lojën e fmive. Sa aktori, beson që loja e fmive është shumë e sinqertë. Edhe në fakultet, kër fillojnë me lojrat e fmive. E mas ne e kemi imitimet edhe reklamat. Unë kom fillu me imitime, kur kom qenë klasën e dytë, kemi marrë pjesë në RTK 1-2-3 fillo, kom marrë pjesë gjithmonë në rubrikën e imitimit, në për këtu garat e shkollat që kanë qenë, dhe kemi fitu 4 vjetë ose 5 vjetë me rendë, mas ne jemi shpërblu, e unë jom shpërblu si pibjan imituse, e kom imitu bebën, por realisht në atë ko, kom ujtë dhe disa zona tjerë me i bo, i kombinojsha, mirë po kryesisht që ka qenë si imitim, ka qenë beba, edhe mas ne i kom kombinu si, kom recitu diçka si bebe, kom qesh, kom qajt, e kështu me radhë. A marrë me në imitimin alo, a mundesh me praktiku imitimin prej atë kohë, deri tash? Po kanë qenë të kombinu, me kanë qenë si vargjë në ajtë diçka poezi, e diçka do që kemi bona si shkollë, diçka interesant, se s'pi baj men kanë qenë sigara, për shumë, që kanë hupa ta, ose që ka kemi fitu na, i kemi kombinu si loj tek, si po që kanë baj mendë, është qaj të rëndqesh, unë ajo ka qenë një gjatë gjithë post. Hajde, po e shohim se, e përmendëm që sot që Fiona ka kalu në personajet të ndryshme, e sot po e shohim edhe si një bibe të vogël. Fiona je jashtëzakonshme. Je si gjenerisi i joni i aktore. Kur e bëj faqe të zonin, tash më pyetën njerëzit, a je sigurt që s'ke lëshu diçka? Se më me vonë goj hap, më goj mbyll, pa pik problemi. Edhe më kështu njerëzit që ose ka diçka në gojë, na i far aparati diçka që pëlqen zonin. Se ju do kishë shumë interesant që s'pe lëviz i gojën hesh. Mund të jetë edhe kjo ventriloquizmi i joti me cilin nuk e di. Ke provu diçka se kjo veprimtari e tillë praktikohet gjatë rrallë prej personave. Po, mund është me pas një talent gjatë fshirë. Me siguri po. Me ushtru. Me ushtru se ndoshta gjenë edhe këtë... Me siguri. Këtë veçantit të sojnë. Të qësej që ma vonë mu i me përdo. Përveç bebeve keni provu me imitu, për shembull një këngëtar, artist, kom provu, po se provoj këso. Po po zbulojna sot edhe një anë tjetër, po më duket të Fiona se që keni pa ma herët. Puna ma e fështira për aktorin është me imitu, puna ma e fështira është, do më thonë, ma fështira është me imitu se me kriju një karakter.